Ovens sektorëri si shumë të mbarë, cilë në nëmë kiku i edhe implementum komunën e Prishtinës. Jemi të sinqerë, do me tonë, po flamë edhe për veçëbim digital, ideja edhe për veçëbim digital, edhe për e-kiosk, ka prej eksperiencës cilë në komunë sistemi financialë, do me tonë. Eksperiencë shumë vjeqore cilë në komunë. Shumë tjesh ka orë ideja përse një aparat i cili qëtë pare nuk më të përqit dokumentin. Cilë është arsujet, për kërë që jo është e mundi, edhe pse mos me implementuare. Në tonë, janë rrisi shumë të mëra cilë aty në implementu edhe në komunë Prishtinës, por që përdorën në masë është duri, do me thonë, nivelli përdorimi dita ditës. Vetëm për 8 mëj ditë, ja për informacionin, për 8 mëj ditë janë shtypë 9822 certifikatët. Qëfar do lojë, prej 5 lojëve cilat aktuarisht i kemi. Më thonë, tukëshme ka të i kalu fazën një investimeve. Ajo që ka une se barët që shë kuptojmë, dhe më thonë, jo vetëm për komunën, po këtu me diskutuve shka neve nga mungon, shka na po trajtojmë që nga mungon, mas shumë ti. Personalisht të trajtoj se trajnimi, jo i qytetarë, se qytetarë kja e vrojë rastë, më i me lërru, trajnimi i punëtorëve, punëtorë kja nga ta si punëtorë. Punëtorë kja nga ta. Qoftë edhe në nivellit tullë, qoftë edhe nivellit lartë, më të nivellit uhecës. Për komunë të Prishtinës më me garantu që nivellit uhecës i lartë nuk ka afet korruptive. Për shka mund me umbu të ashtu. Në me thonë nuk po flasë as pak qashtë politike, po e flasë qashtë titore cilat në përgjësi. Po, mendoj se po flasin përgjësi se i kom temat e mija cilat i kom cek, do me thonë përgjësi, edhe shka duhet edhe shka nuk duhet cilat jonë të mirat cilat jonë të shqirë. Masi vesh është tu përpasu si i kalzo për i koma të rashë ma mirë. Këtë aspekt edhe masat ose projekte cilat do të vinë në gjatë i vitë. Dukshëm dërdikojnë dhe me thonë në transparentës të plotë. Në transparentës të plotë të gjitha informatër e cilat i kemi. Shumë shpejt të ashtë do të dalim edhe me një ndërfaqin në nivellin të komunës për open data, ku dhe t'i qesim gjitha shërimet e mundshme. Ti merë kush do edhe ne të manipulon me ato informacione, ne t'i përpunon ose përpilon informacione tjera. Lufta kundër korrupsionit nuk është shumë e thjeshtë, ato duhet me dhjeshtë. Nuk është përgjësim shumë e thjeshtë, në pretë lukës shumë e madhe, nuk është vetëm me lajmëru qytetari, është me rëndësi me informu qytetari, se shka po bëhet. Për këtë arsye më tepër jam për dizajnimin ose për implementimin e një aplikacioni për telefoni mobile, nuk jo për portale shumë. Nuk jo për portale sepse dita ditës ma pak kemi të përdorë pajiset PC-t, ma pak kemi të përdorë laptopat, edhe në përgjësi kemi të përdorë telefoni mobile. Telefoni mobile që tu nëse kemi një aplikacioni e cili kishë me informu, qytetari ku t'informon, automatikisht si notification në shku, atyre tjerëve që te ka shkarku, do me thonë, dhe unë dhu këtë aplikacioni kishë me qenë shumë. Qëlloj informacionin, do me thonë, ti është me qenë të informun, ajo po trajtojmë në që po nga përkohë. Në anën tjetër, me drejtërinë inspekcionit, jemi të implementu edhe me fazën e fundit, do me thonë, pritët mrena javës, eventualisht du javë, me implementu aplikacioni për cilin dhe armendi, po një shakot, do me thonë, që jo shumë a javën sumë aplikacioni. Oshtë aplikacioni ku qytetarin në qdo moment mund të fotografu edhe me lajtërinë në komunë në qendrën për monitorit. Pra ato imi të utilë si voj smart, do me thonë, ambi mund me fotografu qëftë, ose me informu qëftë. Që është pytje korupcioni, nëse ka ndërtim palje, nëse ka ankes, naj ankes për qytetare, punët me shqit foto, dhe të me dërgu, me informu, edhe kretë kone, ka track changes, do me të kretë kone për cilët informacioni, deri në realizim të të. Për të në bajë një masa që jëmë nërmonë komunë Prishtinës, që po dijonë në matutje, po shumë. Ma dojnë e pak me zonën, se salonët e se morë të më thonë,